Djali ka rrëfyer se pëlqen meshkujt. Nëna monster torturon dhe vret të birin. Një ngjarje rëndë shënuar së fundmi pasi një nën 28 vjeçare ka torturuar dhe më pas ka vrar djalin e saj 10 vjeç. Ngjarja tragjike ka ndodhur në Kaliforni, pasi voglushi kishte rrëfyer të ëmës se ishte interesuar për meshkujt, por ajo nuk e ka pranuar dot këtë fakt dhe është tërbuar. 28 vjeçaria së bashku me partnerin e saj e ka rrahur barbarisht 10 vjeçarin për disa ditë me radhë, derisa ai një ditë vdiq. Sipas mediave të huaja, ata kanë torturuar të miturin në sy të 8 fëmijëve të tjerë, të cilët ishin nga mosha 12 muaj deri në 12 vjeç. Ata e kanë rrahur atë vazhdimisht me rip dhe litar dhe e kanë lënë pa ushqim për ditë me radhë, ndërsa vëllezrit e tij kishin për detyrë ta ruanin atë që të qëndronte gjithmonë në gjunjë ose në këmbë. Në një pikë kur fëmia nuk kishte mundësi të ecte më sepse nuk kishte forcë, ai është gjetur pa ndjenja i shtrirë në dyshemen e dhomës së tij. Kur e kemi dërguar në spital ishte tepër vonë sepse djali diq për disa orë. Ai kishte pësuar një dëmtim në kokë dhe një hemoragji cerebrale. Kishte sytë e kuq dhe plagë të shumta në të gjithë trupin, ka treguar prokurori rrethit. Ndërkohë është mësuar se nëna e tij dhe partneri i saj janë arrestuar dhe do të dënohen me 22 deri në 32 vjet burgim. Ndërsa fëmijët janë marrë mbrojtje momentalisht nga shërbime sociale, të cilat kanë siguruar dhe një psikolog për ta.